Kënë youtubera, kënë kemi era mirësarët në Gamecast Reunion me Cijëm, shtu me Arbin, me Lisin, me Kledin, edhe me Milin, edhe me kushosht tjetër. Night One, qashtu vetësht. Vetë qashtu. Që kjo spectating, kjo Night One, pëse mëra? E që i të do njëre? Se prite. Ku, veç këshërëni, këshërëni për mbas në elë ku kena me shku e. Qërë për dhejrë i ta i. Ta që anonë e dhe gete a. Pander, my friend. Hajde, hajde, Battlefield. No. Jo. No, Pander. We are just start record video. Po, po, dhe gete a. Battlefield. Battlefield. Ha, qëre qëre nëllë, posh zote që apo nga qëte. Qëre qëre nëllë. I wait for you guys for 4 hours yesterday, nobody come to Battlefield. No way. Oh, no way. I'm like, no. No, no. Please. Ato në Roma. Lidian, please, no. Që është më revla ngule, unë e qëtu. Qare, kuku! Qa ashtu, qa ashtu? E kryta, unë. Qajo. Jo, valla, unë se kryta heq, po ngule. Ne, unë e po, valla. Mo! Qa u bo mori qështu? What you guys playing? Race? Race, yeah. Yes, race, race. Fuck that. Zbote po. Kjo nuk u konë shumë zërë, po. Kuku, a krejt e ki kryj kjet, ha? E edhe një jam kam bet. Qysh edhe një atë kam bet? Qërë mërë e susil kam i në qysh? Dhe u vëndroj da i ku kryj krejt. Dhe i stash. Qe, e fyjt edhe trejt të pas. Mua mërë e për pak e! Sosh zor, sosh zor, ka dole, sosh zor. Qe u bo arber, më su bërë më zem. A, bre, që tu vëllë rajt, da qësh për më të nërë rajt. E, po. E po e e kush u kthy tash këto na Arbër më se myt veten nuk bo bash nuk bo çaj ne tu kthy marrë të mas a duhet mu kthy po pet në travel ride a duhet a dhe ma në fond ku ku kështë e hupë checkpoint i përpa hupe hupe hupe. E, që të vullrojt asë zvynë njeri me hi shpejt hisë, a? Shumë të lejt, a bre, hej. Qërë kjo? A bre, mosh. Nuk jënë tronda, heq. Ma, mare. Heq. Heq jënë tronda, dhe që të putëm. Ajde tash. Ajde tash. Që? Ha? Kuuu! Bol mirë hina, shuj. Pos... A ti qka jom hi, ej! Tu me ndu se zhvynë rruga tona, une hina. Kuuu! Bravo, Kel, bravo! Pa, dhe një që zdojt me kry wall ride-in heq. Jo, dhe, une jom dal, pa e kry. Ti forti. A e zbudove dhe ti rrugën, a? Herën e parë, sësën e ka pa boostin e rrash poshtë. Ka të kthesh, mund është bëra poshtë edhe u kry. O, dhe? Koko! Qa kjo, bro, më së po nërvaz buru. Marë, bërë, së ndi së palidhe, a shë jo, bre, e shqipë. E, nuk o, nuk o palidhe, pash është mirë. Allah, përdo, përdo. Qëta shina? Oko, po. Bravissimo, që këta tu u këthy. Kledi e krytin këta. Unë edhe një. Shoj pari. Qa? Edhe nervoz dhe pikishët. O, ma bre. Ma bre. Hajde edhe njerë. O, qashtu bre. A që tu je kleda?
Jo, unë u këthyve pas. Qire Mili të u këthy për herë dytë. Mili edhe Kleti u këthy. Pfu bre qaj kominati këta e po të habisin shumë bërbër. Hajde stash pa unë alë hitë. Po shua dhe shka, finish line. Shpo do këtë qërë në gjyre pas ka. Kocka kocka, shumë e bukë në gjyra. Ku pëje i pari, se ku pëje më nëmë të përdo këtë fëtëf të bukë. Ta është nga këthejem, të e bukë këthimi njëra. Mabre. Mabre. Ka dalë tash? Vështë një minutë. Shumë shkej ka lak të qkytimi e kaldërt. O me i thoni. Ma poshtë. Drito, drito, drito. Qa, shu? O, DNF. Jo, halo, DNF. Se kryti, më rionë tani. Ko kushe të qky? Ska rrugë mërë të poshtë, e pas kam bloku rrugën batë. Ku ku mbeta e? O bre! Ku ku që ku mbeta? Po të shoto livrit. A, mbeta një vend, ty mbeta. Musë të gutë meci. Nuk po ngutë në unë e bac. Po loja po mështin që duhet më ngutë. Tu... Ja, ja, ajte. Pa hitin finish line. E di, e di. Qa, qka mu ka tek që kjoj tretin në vende e? Po se ka jetë në rrug. Kush ka jetë në rrug? Qërë mëre, si ka? Po tham, bën e first person, të ne kina shta, a jo ma tis, ku këna kon të të këqyë ty, ku këna kon të të këqyë këtë, ta ish, këta. Unë e kryva zemër. A, e hëngrëm dë në fënë. Vazhdojmë garen tjetër me një herë. Ishala kem fatë. A ke bua ato me sekunda, ku fortin angullte. Ta është mushtu, na? Ta është s'ka këtu mushtu. Oho! Dikush e kapi! Qera i pari, najtuan. Po së shqe ke kërqysh që me kapi. Eta është. A, ta është. Oho! Kuku! Oho, kuku! S'ka lëzu që të poshtë. Kuku! So interesant e, posht nel, posht nel. Qa shto? O, jasë për bon. Qish mor vla une, qishtu qe? Posht. Hate tash me bombës me ka përcy të mys. E, mirë është. E ka përcej. A, bre, bac. Qa kion? Shumë palidhje. E, po, qëtojnë ekstra. O. Mos jep shpejt. Posht nëllë, posht nëllë. E, po, mos jep shpejt, ka dalje, veç e duke. Qa është? Po, po. Po, valo. Këtë ljerë. Të këshë, i këshë për që ka bëhatje. Qëre, kam baru penisin, qëre, kam baru penisin. Që? Qëre, kem me kulturë. Ku, qëfar të kalumit e? Po kësër more... O, orë, për në video e mësë mështini me prej një 100.000 sende, bre. O, e kam baru more që... A, një ide, po e kom pa unë, s'ko tërë. E, qeku. Qeku. A i pari e tjo? Jo, bre, për shumë për lërgit. A. Jo, për që urdova që të zhe. Urdova. Për shumë për lërgit. Qërë more për njëzik. Tu pëshurë. O. Hooooooo! Oh, kuku! Kuk! Ka tri shtu që e arroba që ti. Kuuu, prikajt kem rojë. Që du t'me ejtë në shina? Vesh nuk e dini që ka që tu t'ash më cilë e. Më cilë? Buk e shka koko, keni bëjt jumpin ato ja, keni po mojt t'ash ako njëherë. Urna? Prit veç pak zemër se jena... Tu cil. Po, ku e keni bëa jumping, ku e keni kry, a ki po ka dëshka të kry. Qo, e pas ka bëa edhe një që tu e. O, diqka shumë e kje që është atë. Qo, e pas ka bëa edhe një e. Flist.
E pas ka bo një tub shur. I dyti, për pake, për pake. E krytem na. Runners vs. Zentorno. Po. Edhe, më falni që s'po mundin e me pasin, s'po mundin ma shumë se 15 minuta me nxiru. Edhe na kena tash me kalu, t'ungajt këta kanë me Zentorno me na hek pishtujt. Ka dole, mos ngutni as ju, as na mos ngutim. Që ku jon, që ku jon? Put jam molotov, vet, vet, ndosi. Ka dole, ka dole tash. A bon edhe pishtujt, a? Që I night one sona pret. Ale, ade, që rëkledi, që rëkledi, rizikun, rizikun, ade tash, ade, ade. E, cëc, shkoj diko, shkoj. Bro. Rona ta posht. Ajde ma shpej. Dej, so hyp net. E, unë rëzikova tash këtajnë në Tokje, ju mëni me ka me kryj dhe sa të shkojnë këta të vend. As mundën mu këthuj këta nelta? Po, po. O, më shtyti! Kuku, arbër! Ku më shtyti, as nuk e ku... Ku vla mundën me shtyti? Ska... Sma ka mor mendja se mundesh me shty... Se mundesh me shty këta... Kontinjerin e... Kuuu... Kur se kirin dhe ta... Hajde tash t'ju shojmë juve, Orber, hajde tash t'u shojmë, Orber. Ka qo? Hajde, Orber. Hajde pëmorim Osirisin. Bo në goti, qëtash... Ju me hub, se na kena me fitu, ja, qëtash. Po, jaran... Që t'o kontinjera ma mire kimos me hyp në ta. Shkoj Night One, ha ha ha. E, bërë Night One. A thashtë se zbonë kondinjera. E, ka dole tash ju, ku duhet me hyp tash nëll. A ka farruge me hyp nëll, po po po. Jo, bre, qërë në shë bërë Night One. Kuku vitër në jume ta. Fuck. Ma shë shvejt mëre? Ka është kredi, ej. Shkoj, shkoj edhe Kleti. Kleti ka dole, ej. Jo, mre, ka është. Ets! Bravo! Bravo! Ate, Kleti! Shijem! Shijem, Kleti! Shijem, Kleduše! Shpërndoju një, shpërndoju një. Ti bojmë bashkje. Qërja këti, kushu kime neve. 4-5 këmisha i ka vesh. Qërë kjo ka shkoj nëllët e, ta është bjen posht. One, po i kom gliqu që të tesha. Po, po, po shijet. O, kuku. O, i kësim kolli. O, i kallë, brik pisa ty, te. Gjuje, gjuje kalle, gjuje kalle. Bra. O, kuku. O, kuku, ku ka të ta fuqra, kepet. Mo! Kale! Gjuni, gjuni, ej, gjuni! Gjuni, gjuni! Që qëtu jëm? Që ku jëm të na prit, ej! Edhe që ku sendo hit! Shumë më zorë, vëlla. Ua, Night One, bre. Tu. Brau! Brau! Që orbi e të napriqë aty? Po me që hesni ju, se këta ka nërat ashtë në tokë, të mjëtën mu, po s'ka dertë. Tung, ej! Tung, shijem! Ade shpejt. Ade shpejt. Du lisi. Ade shpejt. A dhe hypti, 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 ma shpejt, bre, ma si hypti, ma si hypti. A dhe shpejt, kuku, yes! Yes, meci, tash, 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 qoj, qoj, tash. Ma, qiti rjeti. Mer hak, partimin tash. Ka janë tash. Shabrita të orën, du më qiti rjeti. Ka janë tash. Ka jeni zemrat e mi. Qa po delin që të e. Qa që atysh ka janë, qa ta, së me të e. Bravo. Një mer hak që ato për shoktu. Ka, këtë tjetëri. Arber! A, po, a?
Ku je on, bre? Po shkoj vet une, bre, bat, që ti me me ka? Bravo. Ja, ja. Ja, ja. Bravo. A ka mu? Tedja, po mytesh? Ja. Pse? Fuck, Ledi! Bravo, bravo, ej! E hika? Qëpor, dhjem të ja bo kerin. E minigun që i qëtash e kludane, br... Jo... A ja, të sësën. U sësën, të sësën. Prit, prit, njene, prit. Mere, insurgent, yes! Yes! Oj, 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 a e mura? Ka është? E morë, tash kidi mo. Ska dert ku. Qu me raketin se gjer, ku gjasi bën, ku gjasi bën me 4 raketa, me kalash. Gjuje, gjuje, eksplodon. Prej bre bor shuni ka dole. Po kjo duhet mu me mjef se na fitojmë nëse nuk na vrojnë. Ku, o lem typ e. Hajde, hyp. Edhe dy kemi ajo, pa dhaj shkoj. Jo, pi lojti du. Bravo! O, lem ty, pi bra, edhe një që, edhe një që ta shjepja dhe a i shkoj i lovi durt. A i loj, a? A, i loj durt, me sapun, e? Me sapun, a me shapun. A, dhe kjet mu. A, shku ma shën par. Pa, me hypo në stupi is. Anë, janë, ju e kini t'hup me qëta? Po, t'ja bëjmë një gën. O, roke! Sim për të dhjith ka. S'mundet me hyp. Kuku, për pak e ura që t'u gjë. Kuku, kam vjen me kësin e. Mooo! Po bëj ka me hype. Gjueve me minigun. A i bën diqka me minigun, a? Po mërë që ku i kia tjenë në fundë. Ja, bre, që mos, si bërë. Në gjom, po, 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 po. Edhe kopë edhe ato e mytë edhe... Po, po. Gledi! E! Hadë e merë mërë mokë që si minigun, a ku jeni? Që ku ki pluma atje për parat minigun? Se moje qit kalash qit ashtu ta frotin gat me të kalash. Prit, prit, shruj. Shumë, shumë a kalash e ki. Po, ka me kalash evroj ma lec, kur a frot. Kuku mu a frot, ej. Qo, qo, ku ta frot nga drejtoj me kalash. Me kalash. Po, futja si grëni launcher mërë qitë, nga drejtoj. Bra! A, për pak. Për pak. Ka është? Edhe një minutë, s'ka, hupen këta? Po është e ki. Po është e ki, po më kuj minutat, ma bëni freezeri invite në grup. Mësi. Okej. Se, mësi? Ku shë kjo? Se, jenë se du shenë. Hajde, hajde. Eksplodoma, bre. Së ka e kapin, burë. Po, ma tje pak më përbara. Qaj është? Qaj është? A të thash e funit ke qaj a funit? Bravo. Round winner. Nga me kjera që thash me ti. Po skodert, po skodert. Skodert mos e u zbulot që to. Skodert mos e u zbulot i këto. Jo, jo, na me hile zdo na me bu. Qysh jo mëre? Jo, pse, me dosh me bu me hile me këcuja tjetë orë me mi uroa? Që, me dosh me bu me hile vetëm që do vjen, edhe që unë e pu ipje dhe apet, i këtë jam osë kudu me ikte. Kuku ikte? Këtë gjeli gjo, këtë gjeli gjo, ju keni ujtë po keni bu me hile, zdua. Jo, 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 ashtu zbën. Ti, po, po, ki, kur fol me mikrofon, e qëtë, e qëtë. Këtët. Si në këllë rëshitke. A the night one! Se ja kom pru shpirtin fëtsrina. Fitum. Dhe ma zëntornën. Shuni se... Edhe me zëntornë jeni edhe po doni me na... Kledi shkoj, ka dole tash. Mu zë gjuni e tjertë. Ek ma qëtë mili gjik. O! O më koli! Uhh, këtë e shpejt! Që që shpuna presin? Që që shpuna presin? Orbi shkoj? Nga, nga shpejt së si nërë! Nga shpejt i abitim?
Oh, kjo është e kol veten. Rojeni se jenë të naprit kur dona me hypë që aty me na i rëdzu që to. Mili, Leon, riziko që atë kuqen, që atë kontinjer, shkojt në kontinjer. Riziko, shkojt okay. Nga, nga, hajde, që ashtu. Një unë i së qare pa të rëdzu, bravo, e. Kuku. Bravo. Bravo. No, është së manin mu. Bravo, bravo. Hyp shpeta! Beci! Hyp mëne! Ata shteki rrugën poq, kështu si uje. So kam hyp! Krejt jam posht. Si hajde në dykush për instrucens, shkoni me që te. Ku, ku? O petu në vetën qëtu, ha? Jo, jo! Se gjin me në si gjemë në kaloshin, këto që ato të fortin, një të forta që tu jemi fort. Së di tash që shëkojmë, një na më merë kaloshin, nëse gjen e përmë në si gjemë. Jepi gaz, lis, jepi gaz, se su më rrin, ej. S'kom zola mu, ej. Bra. Ajde. O! E kuku! Myti e! Ti jam kledën e. Ti e ma poshtë se kledi. Ku po dën me ikles tash? Ku po dën? Hajt kalzon. Në hogarim do këtë. Po në hogarim ki me shku, që ati kena me të qu. Kjo më rog me sendar në unë qu atje. Jo, jo, heç, tash ti pitu të bjen vetë. Mu po më rëshet ka njerë po bjen vetë. Ja. Isha Allah jo qëtash. Ja, ne, në dhubë zhunët. Qa, mërë një veç zëntornën edhe i pastrojmë këta si kur kikirika. Ec. Po, po, hanë hanë. Ec. Të kuqin për marim, kledi është i pari. Po gjunë, mos u ngutni, iq mos u ngutni. Njoni. Që po ma shkeli njerës. Ka dole, ka dole, Leon, pa jako, pa jako. Këthe ho, kur hyb dikush në të kuqen, ti veç këtëse, unë e pres këtë kuqen tjetër. Po, po, pështoj. Shtoj një gjujt a posht? Ja, ja, së shkë i gjujt. Shkoj ti marë armë, une. Hej, hej, bati. Lej, lej, që ty, lej. Ata, që, Night One, që tu, që, është, po, është, tu në pritë. Ska dertë, mos gaboni mu shtu me najduan, hesh, lere të kalon. Kalja gumat posht. Dikush ro? Ha, të është bot ma interesant. Ej, mo mos e shpeto manet! Mo rosh! Bravo, bravo, ku e ka dhën lis? Bravo, krejt shkun, ton shkun, bravo, ton i hekem. Që kjo është shpitsia, që kjo është ajo që lypet, match winner. Shok më mërmendje se u ka pëlqy që kjo video, mos rroni me bëshe like, koment, edhe shihem video në ardhshme.